Unë do t'a prish do t'qohen. Ma i paka t'paceletën t'ju. Unë do t'a prish do t'qohen. Jo, zë t'qohen, prish do t'a prish. Kuantën, dhe t'a ka prish do t'qohen. Ja, ja. Klopi, ndërkohë që i t'a kone nga një fjallë për se cilin, shpar do t'i thua është tani. Kë është...
Në fakt ai në fillim është tim vlla, po ky është vllai im më i mirë. Albanit nuk i ngel latri, sepse Albani e di shumë mirë që unë kur ndodhem në vështirësi, ky është zemra ime, shpirti im që më vjen në çdo moment. Të dy shumë. Kjo është mikja ime që... Elsa Saka. Bjemri se a them kur mirë. Ja, ta shumë. Edhe pse rrim dhe flim dhe zirë në pesë të mëgjesi sa erë. Qa e bëmë të qanë raportin të në Elsa? Elsa është një mikë me të vërtet shumë e mirë dhe ka një... Sa do që unë i bërtas, se është me e vogël se unë, kjo nuk mërzitet kur dhe më thot, mirë motra, mirë. Ja se të apo më vëmë bërtaj. Por është kjo që bërtet. Por është kjo që më... Që duket si kur është me nefregiste, por nuk është ai shumë me nefregiste dhe e ka zemër shumë të mirë, pavarësi që këto vipat në Instagram duken në këmë këshu si. Si këshu. Se më të i gjo për këtë. Për gjithë dashurin që na dhe ti, duket si kur të gjithë të dua. Me Ela Pere, çfarë ndanë shoqëria juaj? Me Elën jemi një orë rastësish, po me të vërtet është mike ime shumë ngusht, e këtë fatmirësi e kemi nga Soni. Mirë, tash mos e përqafoj shumë. Ja, kjo është problemi që kemi. Da nuk të më shumë të gajo, kjo është problemi që nuk në lemë u pusë shumë. Ela është një mike e zakonishme. Përbëjtë më shumë gjelose nga gocat. Soni. Ani baje. Soni. Anisa, gjithashtë një mike e se jote shumë e mirë. Kjo është mikja ime në fushën e punëve të biznesit dhe femi. Në fillim ka pasur parëgjykime, kur jemi njohur rastësish për punë dhe në fillim thonte, ka që vërtet është Klodia, apo po më bënë një futje me ndë një vanë. Ka pasur parëgjykime Martine me njëra tjetërën, do me thonë, ju të dyja me njëra tjetërën. Punë. Se nuk e besonte që unë me të vërtet isha e vërtet, shu si që janë. Lodi, me vlajnë, ajta e në pangë dusë, me qëndër vlajnë Amerika, njëtë vjetë parë në Qipëri. Ajta e në pangë. Ja, që ndërë në sëmë. 10 vjetë parë në Qipëri. Këtë e ka bërë vetëm Ervin Kurti mund të bëjë këto gjëra një fjallë, sëpse... Një staf i tërë. Me thënë drejten, unë jam... Jena moshatarë bashkë, se këshu thotë kë. Albani më banë mëndë shumë, unë nuk jam nga të që më banë mëndë shumë. Ishala nuk të regoj historirat më të këshijat mijat. Po pëse u përlotë? Mi kallën mua, ti kallën të. Po, pëse u përlotë, Klodi? Unë përlotëm njerëzit, duhet të përlotëm edhe për një maca apo një qen që gjehet në rrugë dhe jo për njeriu në zemrës, dhe nuk duhet të përlotëm e vetëm për njeriu në zemrës, po me vërtet duhet bëj mirë. Duhet besojmë Zot dhe duhet bëjmë vetëm mirë në këtë jetë, sepse nuk do marrim asgjë me vete. Këtë fjali ma thonte babi gjithmonë dhe thonte të keqen baba, shijoj jetën, keq njerëzve mos i bëj. Këtë fjali kemi. Vlerë jashtë zakonit. Në familjen tonë. Tani, do më japësh jetën çemë atë se cilë për tyre, do të bëjmë sonë nga diçka për të bënë. Do më shajnë? Tani që t'i gjua gjitha, që parë kishte Klodi për ju, është momenti që vetë jam mirë në favorin. Një gjithë të bukur për, tani, me që ta ta? Pa. Jo, në fakt, Klodi... Gjelozën ta kishe lënë fund. Mi do të rishtë të fund? Ta është lënë vajnë në fund, po, t'i gjithë. Jo, pa për gjithë, jo, i ta të në Albanit. Okej. Për Klodi, në rëthënë, fakti që edhe unë kam mi kesh zemre, kemi 15 vjetë që njihemi, është një person shumë me këmë në tokë, është shumë e thjeshtë, bën kaj shumë për njerëzit, për njerëzit e zemrës, për të tjerët, jashtë mase. Edhe... Një fjalit fundi që e të mbaj mënë për te e tani, të bukur? Qëndro kështu si që e mos ndrysho kur. Saj, vëllaj i mirë i Klodit, një fjalë. Një mesazh shumë të bukur. Dashnia ime. Më shumë se... Pse ma veni në ciklet qunit? Jo, më të ciklet qunit. Fare. I vetë në ciklet është kam shumë pak sekonda në dispozicion.
më shumë se 2 dekada, vujtje, sakrificë, gëzim, po edhe misi. Klodi, ti e frymëzim dhe kënari për ne. Shpirtim. Privilegj që të kam mikeshë më të mirë timen, edhe kam një kërkesë që Soni ma mori, që është shumë e lehtë për ty, vazhdo të qëndrosh efort dhe bu shu si qia. Enca, e për lopër. Të flasësh për Klodi. Vetëm një fjali në fond. Dy momentet e mija më të vështira, më të erta, Klodi ka qënë e para aty që nuk ma ka lëshuar dorën, dhe më kari më këmbur, si mos të kishin egzistuar kur ato sikletet një atë. Klodi, njeri u me zemë më të bukur në botë, dua të veqoj dhe një gjë që në kohën e pandemis, kur ne ishim si në ko lufte, Klodi ishte e para nga misia jonë organizatoria për të qënë aty për nevojtarët, për të moshuarit, për t'i ndihmuar me të qarë kishte mundësi dhe vinte, se pandemine kemi kaluar bashkë, dhe vinte e përlotur dhe e pa ushqyer dhe nuk hante deri të nesmen. Kemi mundësi dhe ne të vim përmënda... I kemi përmënda dhe disa të dokumentarit dhe i sotit. Përmënda momentet më të vështira, më ato, do me thënë, që nuk janë të gëzushme, sepse në ditët e gëzimit ajo gjithmonë aty është ajo familja, është ajo motra që dhe nëse ne nuk takohemi çdo ditë për shkak të angazhimeve tona, mendojmë shpesh njëra tjetër dhe kemi treguar, sigurisht. Super misi. Kjo është e mira muzikë kur dëgjoj që njohim edhe pak më nga afër personazhe që vinë dhe ulen në atë karige, ku përjetojnë emocionet shumëta dhe e di që është shumë e vështirë për miqtë e zemrës që të ndajnë në copza nga gjithë ato vite që kanë misia. Nisa, një moment vogël nëse do ta shkëpusje nga misia jote me Klodin. Në fakt, unë Klodin e kam njohur përveç anës miqësore, sigurisht mbi të gjitha, por është një marrëdhënie shumë delikate që të gjithë ne kemi, që është marrëdhënia në punë, marrëdhënia me biznesin apo marrëdhënia me sipërmarrje. Është punëca apo dorëshuar? Kjo është dashuri, e cila është me të vërtet aq e mirë sa aq e bukur sa është. Ela. Dhe sa unë ndryshe nga çdo ditë tjetër që më shakaj them Klodit e disa me fatje që ke, ka marrë t'ja them publikisht, jam vërtet shumë e fat që t'kam. Të duash, falenderoj. Dhe Nevina, Albani është ai që ka hequr mirë dhe keq, se si motër e vlla dhe unë e kam një vlla pak më të madh dhe di që kemi qenë si mace më miu në vegjëli, por kur rritemi janë shpatulla më e mirë vlezrit dhe motra që kemi. Ne nuk kemi qenë kur, ai më ka mbrojtur gjithmonë. Jo. Më të vërtetë? Unë jam xhada. Ne këtua një dy. Në Amerikë, një të parë me këtë. Sorry. Ja xhelozia foni. Alban, një fjalë në fund për ta përmbyllur sepse do jemi në mbyllje të programit. Alban në fund fare do thot Klodi për presidente. Amerika që vjen. Po. Si jam. Pavarësisht se jeta na ndau në dy kontinente ndryshme me mijëra kilometra larg, Klodi është si vllai im më i madh. Neve po nuk folëm 3-4 herë në ditë, unë nuk dita ime nuk ecën dhe a të vërtet më shumë apo të shëllon? Vërtet, vërtet se të mund. Po, dhe po nuk më vërtiti Klodi nuk të esën telefonatë. Dhe fjalia më e bukur që mund t'i thuash tani Klodit, se s'ke për të pash më shansë në ka. Jam knaqur këto 24 vjetë dhe te ta vazhdojmë dhe këto 24 vjetë tjera të artë në knaqin. Klodi, ta një mund të vishë, sepse ne jemi në gëbyllje, kemi një super artiste si Soni Malaj, e cila do të ndoj një nga hitet të saj të fundit, nëse ti kena i merak tani me që kemi Sonin. Unë du një këngë nga Soni. Kë? Ishala na e plëtsot dëshirën, se mos në përtet anje. Ajde, ajde. Me tip lëkurë, në lëkurë. O, me lëkurën tënde. Në lëkurën tënde. Në e bëni gati në basë saj që ta dëgjojmë. Klodi, shumë faleminderit. Faleminderit i gjithëve që erdhët. Faleminderit, faleminderit e dëshirën. Faleminderit shpirt, u dua shumë, jem të spikatur, dhe faleminderit që ullëm njerë dhe nuk thamë se nuk kemi se qa të themi, po thamë të tjerët për ne, me të vërtet spektakl, po më pëlqeka e shijova, pa vërsi shijqava. Unë, Nevina, është një super staf nga mbrapa që e përgatit të programe shumë dhe të rritë. Top Channel dhe Top Channel është ekrani që të emocione marrë dhe një vlerë të veçanë. Por, falenderim nuk lënë gjada. Jo, jua, ta falenderoj dhe unë Ervimin nën që më dha mundësim për t'ja këthyre reston Klotit nga Klotit. Ishe kja ngurë se Klotit. Këne si e marrë. Këne si e marrë me lezet, po shëqërin duke që e kanë të forë. Do kemi mundësim që të ndje kemë Sonin tani, një tjetë performantë? Po, dhe duat t'i falenderoj të gjithë që janë këtu, se i të shumë falenderoj.
faleminderit. E ka Said, po vetëm unë më lejon me i thonë Said. Okay. Said e ka. Po, të duar shumë, je miku im më i mirë, je vllai im më i mirë, je shpirti im. Mos e thuj mos e ke Albanin atë. E ke, po. Albani mirë kupton, i din të gjitha problemet e tij. Po, më tash e di. Oh! Tash e di. Unë të prindemi të emocione se lejë. Duar shumë. Lërguar. Sonë ne po të lajmëto, faleminderit shumë. Skena për ty. Skena për ty Sonë. Ej, as kema atje. Hajde Claudia, hajde grupi. Shatora ishë shfiksuar kjo. Brun, isha, ka ca sytë bukur. Je fiksu ti apo ai për ty? Jo, jo, ai, ti me atë. A, unë me ti me atë. A, unë. I thot këshu. Spo. Në lëpurën tënde, ai të klodi. Tipi. Êshtë macja, macja. Ma qoku. A, pra, ma qoku. Ta shku shika. Ta shku shpia. Pa e menaj.